edhe këtë vit nuk mungoi spektakli Miss Univers Kosova. Në këtë garë të bukurisë nga shumë vajza të cilat kanë aplikuar, të drejtën për në finale kanë fituar vetëm 22 bukuroshe. Kosovën në Miss Univers do ta përfaqësoj bukurosha Diana Avdiu, e cila është fituese e këtij edicionit të Miss Univers Kosova. Kamera jonë ishte e pranishme gjatë përgatitjeve të vajzave e deri në natën finale. Kush nga vajzat u favorizua? A u ndan të zgënjyera konkurrentet tjera? Si dhe o bë e ditur më herët zgjedhja Miss Univers Kosova. Për të gjitha këto detaje u sjell materiali në vazhdim. Oh my god. Janë përgjedhur 22 vajza finaliste që të të garojnë për titullin e bukuris Miss Universe Kosova 2012. Përgaditjet për spektakl janë në fazën përfundimtare, ndërsa vajza tashmë po ushtrojnë koreografin të cilat ishin të vendosura në një hotel në Vushtri. Pas një pauze ne vazhduam në njërën nga dhomat hotelit për t'i përcjellur vajzat, disa po pushonin e tek disa nuk mungon të libri. Ikëm nga kjo atmosferë për t'u takuar sërish në natën finale. Kishim mbetur edhe pak orë deri tek shfaqja e vajzave në skenë, derisa disa konkurrenteve ju kishte ardhur koha të grimoheshin, të tjera po shfrytëzonin kohën duke ngrënë. Por nuk mungonin edhe pozat para aparatit fotografik. Interesimi i vajzave ka qenë i gjithanshëm. Në mesin e vajzave konkurrente, e cila ishte edhe si favorite nga ne, ishte nga diaspora. Jam lindur në Gjilan, po jetoj në Zvicër, në Basel. Komat Brazilit me morë pjesë në Miss Univers Kosova, për çka me prezentu Kosovën, se vajzat e Gjilanit nuk morën shumë pjesë në Miss Univers Kosova, e këmë deshtë më kanë e para. Është modele, mis dhe këngëtare. Kjo është afërdita Dreshaj, e cila vitin që lëm pas përfaqësoi Kosovën në Miss Universe 2011 dhe hyri në mesin e 15 vajzave më të bukura të botës. Ka mbetur edhe pak kohë që afërdita po e bartë kurorën. Tam Brina, një ambient shumë i qetë, nuk e dija kanë nga emocionet, apo vetë nata e madhe bën të vetën. Të ndihem edhe unë pak me emocione, me qenë se duhet një dhe në kurorën. Shpesoj që kushdo që ta fitoj, në përfaqësoj sa më mirë. Ka vajzat mira, ka vajzat bukura, mua unë i kam 2-3 favorite, shpesoj që shpesojnë që do fitoj ajo që e meriton dhe më tëlqej edhe mua, pëse jo. Me që e përvuar me këtë eksperiencë, afërdita në nguroj për t'i thënë edhe disa këshilla. Sigurisht që duhet pasur një fillimisht një stjelje, stjelje të bukur, stjelje të mirë, pas ta edhe për masat, duke fillon nga trupi, fytyra, buzëqeshja, gjdo herë buzëqeshja, gjdo herë amber, edhe ta kesh një djeni, jo vetëm gjuhën angleze, po edhe që të tregosh për vendin nga je, nga Kosovë, dhe më thamë për Kosovën. Të tregosh sa më shumë që të bishë në së, që të tregosh që vërtet kemi një kulturë, kemi një traditë, kemi dhe vajzat të bukra. Edhe, a vë dhimë sot kurora që kemi ndërzu? Pak po, u kam thënë të parokeria, thash më mbani shumë, thash që kur ta heqë, që mos të mundi avan. Jemi këtu në prapaskenë, vajzat tashmë po bën gati të dalin në skenë, e prive si çdo herë mësoj edhe diçka më shumë. Vajza e cila parashikohet të marrë çmimin kryesor Miss Kosova Univers 2012 është Diana Avdiu. Skena ishte gati, ndryshe në vitin e kaluar, ajo ishte në ambient të hapur. Edhe kësaj here, organizatorët kosovarë nuk na dhanë një spektakël me përmasa evropiane. Si do që të jetë, vajzat tashmë ishin bërgati dhe po prisnin përfundimin e fjalimit të prezentuesit. Në sfidat, vajzat u prezentuan me rroba banje, pastaj me fustane solem. Erdi momenti i ndarjes e çmimeve si Miss Eleganca, Miss Buzëqeshja, Miss Miqësia e të tjerë. E në anën tjetër, kamera jon kapi vendimet e jurisë ku tashmë ata kishin përgjedhur vajza që do të kualifikoheshin në top 10-she.
Në momentin kur vajzat po shpërbleheshin me çmimet, ndodhi edhe ngjarja papritur. Kamera jon kapi momentin e padëshiruar të këtij spektakli. Një konkurrente u zhdua nga skena, gjë që nuk zgjoi reagimin e organizatorëve. Pas gjithë kësaj, u zgjodh edhe 5-shja finaliste. Ndërsa misi para prak, Afrodita Dreshaj, e cila do të dorëzon të kurorën, na tregoi më parë se kishte tre vajza favorite, por emrat nuk u zbuluan. Ndërsa kamera jon arriti të kap komunikimin e saj telefonik me kushëriren Lirie Detvugaj, ku po i tregonte se njëra ndër favorite është vajza me numrin 3. Tek jemi tek numri 3, ajo ishte Liridona Miftari, e cila u zgjodh për cilësia e parë në Miss Universe Kosova 2012, ndërsa për cilësia e dytë u zgjodh Elga Shala. Tani pritej kulminacioni i shfaqjes, kur dhe do të zgjedhej përfaqësuesja e Kosovës në Miss Universe 2012. Diana Avdil! Parashikimet tona dolën të sakta. Diana Avdiu kurorëzua si Miss Universe Kosova 2012. Organizatori këtij spektakli, Agron Selimi, tregon se si do të jetë angazhimi i përfaqësuesës së Kosovës në Miss Universe. Qysh, për një javë në ardhme e presim përgatitjet për të përgatitur për të udhëtuar ose në Amerikë, ose me një vend të Afrikës, po ende nuk është sigur që janë në pikë pyqe dy vende, nuk kam vendosur ende. Nga ana tjetër, përfaqësuesja e Kosovës tregon një profil të shkurtër për veten e saj. Unë jam Diana Avdiu, jam prej Fush Kosovës, do të jetoj në Fush Kosovë, 19 vjeqare, kam përfundu tash shkollën e mesme dhe po mendoj të vazhdoj studimet në regji filmi. Kjo jam unë, mirem me manikenizëm që 3 vite, kjo është puna që bëj zakonisht. Sa i përket gjuhëve të huaja, ajo ka dijeni për dy gjuhë. Flas gjuhën angleze, kuptoj edhe flas, do të thotë në komunikim jam e mirë në gjuhën spanjolle, po në shkrim gramatik ende kam pak ngarkesë ekstra për mua se s'kam arritur me mësu mjaft mirë. Ja, po flasim pak anglisht, një pyetje. Okay, tell us something interesting about your country. About my country. I don't know what to say. It's something that I need to do for my country. Hope will be good. I don't know what to say about this. Nothing. Pleasure. Bye. 19 Kosova. Ato të cila shënuan sukses në vitet e kaluara në Miss Universe ishin Zana Krasnisi, ku në vitin 2008 hyri në 10 femrat më të bukura të botës. Në vitin 2009, Marigona Dragusha triumfoi në vendin e tretë, kurse vitin e kaluar, Afrodita Dreshaj hyri në top 16. Se si do të prezantohet Kosova këtë vit në Miss Universe, neve na mbetet të presim. Duke shpresuar për më të mirën, Dianës ju urojmë suksese.